Para ditja e kësaj të premteje, i ka gjetur në protest tregtarët që zhvillojnë aktivitetin e tyre në lagjen numër 17 të qytetit bregdetar. Një përfaqësi prej 50 vetësh ka protestuar përpara tregut të mbyllur industrial, ndërkohë që kërkojnë pagën e luftës. Ata shprehen se në këto kushte kanë të pamundur ta përballojnë jetesën. Ndërsa, kërkesat e tyre kanë rënë në vesh të shurtët. Kërkesa jonë është ne jemi këtu me datën 10, jemi mbyllur brenda në shtëpi. Në fund jemi pa punë, të vetpunësuar në shtëpi. Me jemi me qëra, me gjithçka detyrimet janë paguar shtetit, një për një. Ama ku do hajmë, fëmijët ku do hajnë, ku do pinë, tjetër e dën lekun, e dën qëraja, duhet, ilaçet e gjëra të tjera. Ka shumë njerëz që marrin shmajt vetëm me këtë treg. Ku me çfarë do jetojmë të ne? U bëm 2 muaj mrenë, s'kena marrë asgjë. Asgjë, jo do merrni ushqime, nuk kemi lënë gjë pa shkujt pa nëpër portalin, nëpër gjë, asgjë do i përgjigjes kena marrë. Kryeministri del atje, kryeministri thot atje që nuk vdes njëri pa për 3 javë bukë. Kryeministri fëmijët vet pa hongërin. 3 javë pa hongër të net. Kryeministri për të folë, mund të folë shumë bukur, ama puna është që do t'i bësh dhe tjetër që pothu popullit. Vetë ai, ku i ka fëmijët e vet? Rrogën sa me rrogën. O do ditme për neve. A hajmë më pimë as spim. Ku do shkojmë? Ku do mytemi? Te vet gishtin kokës se për fjalë është shumë i sak. Për fjalë për bukurinë e tjetër flet shumë bukur, ama vepra s'ka bosi si gjë, ka 2 muaj s'ka bova të mllafe. Kam shkuar kudo se jam pa lek bukush. Kam kërku ke bashkia, kam kërku ushqime për të jetu. Për të jetu, asnjëri sa përgjigj. Shkoj ke bashkia, thotë shkoj ke kryetari e komunës, shkoj ke komunë, thotë shkoj ke bashkia, ke 3 numra në dispozicion, thotë, nga këta kontakto, me kam kontaktu me të po të bashkisë janë. Vetëm të u tall. Ku të shkojmë? Ço do hajmë zemër? Jemi shtëpi po grindë me njëri tjetrin se s'ka. Me qëra jam, tjetër erë data 24 do bëkuj prap. Ku do gjej? Tjetër më nxjan nga shtëpia, ku të shkoj? Ku të mbytem burrin e kam mbrëmë me të marrën kokë, me ço do haj? Çfarë do bëj? Ne punojmë këtu te tregu industrial Durrës. U drejtuam te drejtoria tatimeve me aplikimin dhe ata na e refuzuan. U shkova dije te drejtori tatimeve Durrës dhe i thash, pse na keni refuzuar? Ai më thot, juve nuk përfitoni as nga paketa e parë dhe as nga e dyta. Se ça thon televizor dhe thon çfarë duar. Ne nuk na ka ardhur gjë me të shkruar dhe nuk përfiton. Kështu që zotni mos u lodh kot, sepse ju kategoria juaj është kategori që sikur juve shisni në rrugë. Ne jemi brenda tregut, ai thot, juve e keni kategorinë me tezë grupe. Ne kërkojmë të marrim dhe neve atë që na takon, sepse ne jemi mbyllur që ndatë 10, qëndron tregu i mbyllur, kalamaj tan ku dan, ku do shkojmë ne? Siguracionet i paguajmë, taksat i paguajmë, ku shkojmë? S'kemi ku shkojmë. Ne kemi hapur llogaritë bankare sipas ordhit që doli kryeministri dhe ministri Ahmetaj. Ne nuk na ka ardhur fare. S'kemi këta time, s'kemi ke bashkia, kudo që s'kemi thonë nuk u taku. Këtë thonë në ataku, tregu në e kanë mbyllur, nëse ku do të vemi, nëse ku do të mytemi, nuk e dim. Ne kemi fëmijët pa bukë, kusht në li me punu, kusht në li me dalë, dhe këte kërkëm, kushtet minimale, asë gjë më tepër, nuk po kërkëm në sot. Ndryshe flitet, ndryshe thohet. Mirë tha i zotë një aty, tha që i zotë i e jepet e lali se paguan. Problemi jo në është që paguim sigurimi me taksa dhe nuk kemi marrë asë lojë gjohet, asë 400.000 lekshin, asë pagën e luftës. Edhe më kaqë kërkojmë gjitha familja që janë këto. S'përfitoni, ne paguim detyrime, do më thënë gjitha detyrimit të shtetit. Kryeministri dhe ministri Ahmetaj, thot, ju takon, dhe tallalli Durrësit, thot, nuk ju takon gjë. Kaq kishe. Duke u përballur me këtë situatë të pazakont, tregtarët i bëjnë thirrje kryeministrit të vendit, Edi Rama, t'i kthej syt nga kjo kategori, e cila gjendet në udhkryq, pasi i mungojnë të ardhurat financiare. Ndaj dhe i bëjmë thirrje kryeministrit, që nuk është vështirë të foli se jam baba i kombit dhe jam burr shteti, tani le ta mbaj fjalën, na japi lekun, na japi blem buk, asgjë më tepër nuk po i kërkojmë. As një të shtatën, as një të tetën e të ardhurat e një deputeti ose të një ministri që shpenzoj, një ministra, një deputet, ka që dumne, një të shtatën, as një të tetën e pagës atyre, të shpenzimeve të atyre që morin, asgjë më tepër. Ne dumë 200.000 lekë, ato shpenzojnë 2 milion e 3 milion në muajt. Ne nuk po kërkojmë këte. Për vetë ato lekët i morin, për ne s'pyt ku. Tregu industrial i qytetit qëndroni mbyllur që nga data 10 mars si një mas parandaluese për frenimin e pandemisë së COVID-19 në vendin tonë.